Selamu alaikum të ndëruar shikues. Ja të kemi përsëri para ekraneve tuaja si çdo javë të tjetër me misionin tonë të radhës Rruga e Ndriçuar. Natyrisht ju mund të ndiqni përmes ekraneve tuaja tashmë të preferuara TV Vali, TV Mitrovica dhe TV Prizreni. Tematik për natën e sotme kemi zgjedhur a është feja kërcënim apo lehtësim për shoqëritë moderne. Natyrisht ju mund të na kontaktoni përmes SMS-ve tuaj në 044-536-635 dhe po ashtu në 049-536-635. Për shkak të ngjarjeve të fundit në botë, feja po zën një vend të rëndësishëm në agjendën publike, pohon profesori i sociologjisë nga Universiteti City University në New York, Dr. Brian Turner. Ai në librin e tij Feja dhe Shoqëria Moderne potencon se Islami po tërheq në veçantë po tërheq vëmendjen e gjithë botës. Gjithashtu në këtë libër ai sjell një analizë interesante në lidhje me pozitën e fesë pas shfaqjes së shoqërive moderne, domethënë shoqërive moderne dhe sekulare. Dhe këtu flet ai për çështje të rëndësishme që kanë të bëjnë me sekularizmin, që kanë të bëjnë me revolucionin e komunikimit që kanë shkaktuar rrjetet sociale, pastaj me rritjen e bindjes shpirtërore tek të rinjt, me devotshmërinë si dhe ringjalljen e identifikimit me fen. Por në tekst të veçantë ai ndalet tek definimi se çka është feja dhe çka është e shejt sipas këndve shtrimit sekular. Autori sjell një përfundim pesimist në lidhje me zhvillimet e shoqërive moderne, duke potencuar se jo vetëm sekularizmi, por edhe fetë në kohën bashkohore kanë dështuar që të sjellin një përmirësim të përgjithshëm të shoqërisë në përgjithësi. Por a thua vall, a është feja në shoqëritë moderne kërcënim apo është lehtësim? Njerëzit në këtë pikë natyrisht ndahen në dy grupe. Përkrasjet e religjionit në Iran potencojnë se përmes fesë njerëzit arrin të dinë dhe të vendosin se çka është mirë dhe çka është gabim. Pa fej njerëzit nuk do t'i bindeshin Zotit, dhe si të tillë ato do të vepronin sipas tekeve të tyre. Edhe pse shtetet janë sekulare apo laike, megjithatë shumica e njerëzimit besojnë në një fe të caktuar dhe mundohen që në një mënyrë ose tjetër të sjellin mirë në raport me Zotin. Ndaj feja, sipas përkrasjeve të religjionit, është ajo e cila na mbron nga shumë dënime të cilat do të mund të na vinin nga qielli. Kundërshtarët e religjionit në anën tjetër potencojnë se feja është shkaktar kryesor i shumë luftrave nëpër botë. Sipas tyre, historikisht luftrat janë zhvilluar ose për qëllime të fitimit të territoreve, ose për shkak të dominimit të një religjoni ndaj një religjoni tjetër. Dhe sa për ilustrim, ata sillnin si shembull kryqëzatat apo luftrat dhe konfliktet moderne sektare në vende të ndryshme të botës. Ata gjithashtu potencojnë se nëse bota ka vetëm se një Zot, atëherë pse ne duhet të luftojmë njëri tjetrin? Dhe për të hedhur poshtë religjonin, ata pretendojnë se shumë nga krerët fetar janë të njohur për keqpërdorimin e pozitave të tyre, madje duke mos pasur mëshirë as ndaj fëmijëve. Por si duket, ky grup ka anashkaluar faktin se dy luftrat e mëdha botërore, religjoni nuk ishte as pretekst dhe as nuk ishte ndonjë rol kyç. Ekziston në fakt edhe një mendim i tretë në lidhje me atë sa është feja kërcënim apo lehtësim në shoqëritë moderne. Ky mendim është një neutral dhe nuk përkrah, por dhe nuk kundërshton religjionin. Por këta pretendojnë se me së shumti çfarë njeriu ka përfituar nga ajo është shkenca e jo feja, dhe se bota bashkohore nuk do të mund të imagjinohej pa mrekullitë dhe zbulimet shkencore. Sipas këtij mendimi, njerëzimi në tërësi janë të varur nga zbulimet mjekësore, teknologjike dhe shkencore në përgjithësi. Andaj zhvillimin që ka përjetuar njerëzimi e ka përjetuar si rezultat dhe duke u falendëruar hulumtimeve shkencore. Dhe nëse njerëzit dëshirojnë që të zhvillohen edhe me tutje, duhet të ndjekun këtë çështje. Por problematika qëndron në atë se zbulimet shkencore shpesh herë në histori kanë rënë në duar të gabuara të njerëzve që nuk kanë pasur bindje fetare apo asë ndërgjegje të pastër, çfarë nëse historia përsëritet përsëri. Andaj, se a është feja kërcënim apo lehtësim për shoqëritë moderne, respektivisht për njerëzimin e kohën bashkohore, a e ka zëvendësuar shoqëria moderne fenë me ide liberale të lirisë shprehjes, që në shumicën e rasteve u bie ndesh me moralin, etikën dhe logjikën njerëzore, dhe se a sjell feja rezultate dhe lehtësim për njerëzimin? Rreth këtyre pyetjeve dhe shumë pyetjeve të tjera, do të arrijmë të marrim përgjigje të gjithë së bashku sonte me mysafirin ton tashmë të njohur në studio, profesorin e nderuar të Fakultetit të Studimeve Islame në Prishtinë, të nderuarin doktor Shefset Krasniqi. Nderuar doktor, selam aleikum dhe mirë se vjen në emisionin e radhës Rruga e Ndriçuar. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Si që bëmë dhije, pra kemi një tematikë se ka disa pretendime se feja është rrezik dhe të marrurit me feja është rrezik, apo në anën tjetër është lehtësim, njerëzit të takin jetën me të lehtë të botë nëse venjën me fej. Me lejon fillimisht që ti drejtohem edhe një shikuesve duke bërë me dhije se tashme numrat të telefonit i kanë në ekran, pra 044-536-635 dhe 049-536-635 gjithashtu. Doktor i nderuar, a paraqet feja ndonjë rrezik për shoqëritë bashkohore apo në të kundërtën ajo lehtëson jetën e njerëzve në këtë kohë? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بريت ماضي الله اتلي بيكس باري كا دالوار ذا پريفيليجوار ذا وچوار كت نيري پت جثا كريسا وتيرا كش كري كت نيري كش هذا كتو من يدا چاي ذات ذا يو تم كاچ پر الله هو امادروار ايا پرگاديتي كوشتت ligjet çdo gjë çka është e nevojshme, e domosdoshme, e nevojshme dhe ndihmëse, lukse. Në mënyrë që njeriu kur të dalë në këtë dynja, jo vetëm të ketë gjërat e domosdoshme si ajrin dhe ujin dhe bukën, por të kjetë edhe gjërat e nevojshme, si punë makinë, punë shumë gjërat tjera, deri të ato lukse, sepse i madhi Allah, me mëshirën e vetë, ka thënë, hua ledhi khalaqa lakum ma fil ardhi jamia, Zoti është ai cili për ju krijoi krejt çka ka. Kush e krijoi naftën? Kush e krijoi gazin? Kush e krijoi drunin, thëngjillin, e lënë tjera të cilat japin forcë dhe energji. Kush e krijoi ari dhe argjendi dhe metalet e tjera, e në kryetyre hekurin, për të cilën Zotë zbriti një kaptin të plot Kur'anit me emrin kaptin e hekurit. Nuk njef bota, nuk njef shkenca, shëqri, pa fe, njër absolute, që e për me kuptu se, nuk është meselja për qështja e kohës bashkohore, jë shkenca, jë feja, por qështja fesë, është pjesë dhe ushqim kryesor dhe nevojë e domosdoshme e shpirtit, i cili është më i shejtë se sa trupi. Sikurse ky trup që ka nevojë me u vesh e me u math dhe ka nevojë brenda me ushqy dhe me rujt dhe më kujdes për këtë shëndet, edhe kë shpirt ka nevoj. Këtë nevoj më si mirë e ka spjeguar, s'pa theme ka kuptuar, por e ka spjegu. Ai cile ka kriju vetë shpirtin edhe trupin, e është Zoti. Ato që i ceke ti, diri diku janë të vërteta, por nëse shikohen nga një këndë, ne edhe sot kemi njerëz musliman të identifikuar si musliman edhe për shqiptarve dhe gjithandej e mos flasëm prej feve tjera të cilat e akuzojnë në fe në përgjithsi krejt e islamin i veçanti pasi që i përkasin se feja në kalon mbra pa. Këte e thët njëri prej dy personave, ose ai cili është ignorant, absolut, ignorant total në këtë qështje, kur gjithë Zotit nuk din, nuk din me dalu shapin prej shiqerit, nuk din doktrinën e krishterizmit, e të budizmit, e të evreizmit, e të islamit, konfucizmit, feve tjera hindizmit, nuk din.
që kemi na dëmsu sa plet qëto, të cilët kur janisin me fol për fe, në zansave në për shkolla, të mungëshet menja, se kurse një njëri cili shka në mledhë një nevojtar dru në mal, por natën, e arab të ka një shambull të mirë, e përdorin thënet që mledhë dru natën, e ka më si e me rëzgjaprin në vetë nuk e vrejnë heqë. Nuk e dina ka për drunin e njëm, a drunin e thot, e qa ka ndru. Që s'din? Nuk shef, realisht. Nuk shef. Pra, një njëri cili është ignorant, dhe të atil ka mjaft, ose një njëri cili e shikon nga kandi fesë vetë në të cilën jeton dhe rrëthon, se që është çështja tek rastet tek perëndimorët, ata secilëgjë të tjerë, mendimtarët të tjerë që jetojnë perëndim. Po, është e vërtet se shkenca dhe feja, për cila fe, nuk përputhen me zvete. A të lëgëm cila fe, dalloj senet. Pringu, ka kanë burimin. Dhe të lutem, pikës pari, nisëm ka për i fillimit. Shkenca, nuk ka civilizim, o vla, të folirës me dorë djathtë. Pse s'njerës flasë me dorë të majtë? A lodhë kërë i dikush? Pse njerëzit, pa flasëla që kanë dy durta, do është jetë majtës, do është jetë gjathës, pse kur njetë nuk tatë ka dorë në majtë? Deri tek përshëndetja në fillim, dhe deri tek bindja fetare për botën tjetër, dhe gjërat të mshefta dhe tjere tjere, dhe deri tek shkenca dhe ty gjitha, e ka një borim. Nuk ka e mirë në këtë dynja, e cila i vishet diçka që quhet kultur, e karakter, e moral, e devoqëmëri, e sinqeritet e tjere tjere, që ka bërimin e në fe. Edhe shkenca. Edhe shkenca. Ne nuk themi se Kur'ani është liber shkencor. Jo. Sepse ne do të ndryshojmë Kur'anin për hatë tash me livdu shkencor. Po, jo, lepë sjeleti. Por të njëjtën kohë që ky Kur'an i joni liber i shajt, për marrëm Kur'anin së është liber më i gjërë, për ndryshë dhe librat e tjerë, por kjo është më i gjërë ndryshë natyra ti pak, anë pëse tjerët e kam bërimin prej Zotit. Ky Kur'an është imbushur me sinjale, të cilat jo vetëm që sinjalizojnë, por edhe urdhrojnë, edhe premtojnë shpërblim të madhë, dhe nxisin dhe stimulojnë dashamirët e dijes. Ata të cilët e lodhin mendje dhe trurin për me që shkencen për para me përfitu. Në përfitu njerëzimi. Feja nuk ka ardhur prej qielit me namësu e neve që ishme bo e provetat e ku diju në shumë qështje tjera, kimike, fizike, tjera. Nuk ka ardhur neve shkencë feja me namësu neve tabelin e shumëzimit. Po nisem nga fillestarët atje, nga gjërat e thjeshta. Nuk ka ardhur. Por feja vjen me çështjen e besimit, që është më rëndësi sepse është e mësheft, por sinjalizon edhe nxit dhe stimulon për dije. E ti ka kriju dhe ti ka mundsu, ti ka dhon shqisa të të kuptuarit, shqisa të dëgjuarit, të logjikuarit, të medituarit. Për atë arsye Allahu i madhruar në shumë vende në Kur'an thotë, ai ka krijuar juve të dëgjuar, të shikuar dhe të menduar. Ndoshta ju kuptoni këtë gjithësi dhe falenderoni Zotin e juaj. E falenderoj duke punu mirë dhe duke shërbyer njerëzve. Për atë arsye kur themi ne se feja dhe se shkenca ka dalë prej fesë, kemi këtu për qëllim që feja është gjithmonë. Shkenca nuk ka pas gjithmonë. Një, në ndë, nuk ka mundësi në njërë absolute, këtë të thëmë me 1 milion garanca, nuk ka mundësi në njërë absolute, po e përseris, me arë një kundërshtim, asë një e arritur shkencore në bot, me fejnë, dhe kundërta, nuk ka mundësi me arë ndo një dispozit, fetare, Kur'an është i madhë, dhe me qindra mira, me selë dhe miliona futen në to, në na jetë. Kur për jetë, nuk ka mundësi me ardhë, diçka që është në Koran,
në fe apo në sunet pejgamberit alayhi salatu wassalam kundër shkencës. S'ka mundësi. Çka nëse ndodh kundërshtia, ku qëndron gabimi? Nuk ka mundësi. Nëse ndodh atëherë. Nëse ndodh, nëse përpara kemi diçka po thot shkenca e diçka po thot për shembull ta zonë, mirë që. E morëm në shembull për mes sharu. A është toka rrëmbullakët apo nuk është rrëmbullakët? Këto se të mësën e dhëmija në shkolla fillore, e mësën për se kam mësu para 500 vjetë. Se kam mësu para 50 vjetë, e lirëma. Shkolla 500 se para 500 vjetë se kanë ditë këtë, se kanë ditë, se kanë ditë... As të diturit, as të diturit, lumpë, as të diturit se kanë ditë. Ka që kanë supëzuar, dhe va ka morë mendja, por nuk ka qenë sigurt. Për atyre kemi dhe djetarë islam, të cilët ku bazohen Koran? A një pse, Korani, për ata që janë me mendje hull, në dhjetra argumente, dëshmon se toka është rrëmbëllakët. Dhe se toka lëviz dhe sillet. Për atë arsye këtë ka cekqysh Ibn Hazmin shekullin e tretë, e që i bie, para 1200 viteve. Dhe para tina, dhe mastina. A shkencë kjo? Është shkencë. Kanë folur se toka është rrëmbëllakët muslimant. Dhe në tefsir, libra në prezente, komentet Koranët, ajeteve, unë e lizetu për dit. Mirë. Po përmorëm që të grupë njerëzve, që kanë thonë se nuk është, përmorëm 3, 4, 5, 6, është për rëndësi, të se të kanë thonë toka nuk sillet. Sepse mëndimi tina mund kaloj të një pjesë tjetër. Të një pjesë tjetër, të cilët thonë toka nuk ka rrëmbëllakët, ta zami sa të kohën bashkohore, nuk ka rrëmbëllakët toka. A ja nuk ka sy që ka thonë nuk ka rrëmbëllakët, ja a habit lapsës. Nëse s'ka dalë me pa kur gjë. Po se s'ka po kanajt në shëtarat e shkretin, s'ka po kur gjë. Në këtë rast, mendimi i ti, jo a jeti kuranor, pra a i se ka kuptu, një. Sepse ne jemi njerëz. Prapë se prapë ne jemi në njën a jetëve të Koranit. Ne jemi në njën a jetëve të Koranit. Koran është një qanë i pa fund. Kërsa do që futën në te, gjuhën, detin e ti, nujën e tina, djetartë, letë njën me miliona, nuk arrinë me nëzirë të gjitha të margaritarë të qmushëm, të cilët janë thellë në derë. Pra, se ka kuptu mirë. Se ka kuptu mirë. Ose, këta shkencës, që kanë dhënë shkencës, është endë supozim, po nuk është e vërtetuar në njërë prerë. Sepse mësë të harrojnë, se shumë fakte shkencore, dhe janë me dhjetra me qindra, të vërteta shkencore, për quaj, për supozime, ne herjen si ide supozime, dhe ngull kam së është ashtu, por mas 50 djetë, del një shkencëtar tjetër, i cili e mposht idejn e shkencëtarit të kaluar. Si e fakte të rejë? Si andodhën të gjana. Në këtë rast, nuk ka faj Korani, e as djetar të islam, por kjo gut, dhe me thonë, së përthim që ka shkenca faj, jo për shkenstart. Pra, këthejhme të kukem, shkenca nuk ka mundë si marë këndështë me fenë, me cilën feje, me fenë e zotit, i fenë e njerëzve. Do të dëllëjmë sanet. Feja ishte një prepika vë të cekete, shumë njerëzë të thonë se feja të farhari ka cilë për posë luftra, është e vërtet edhe ceke raste, është e vërtet. Në kush pa cilë luftra sëtë në Burmë, kush pa cilë luftra? Mjanmarë, po, kush pa cilë luftra? Budistat të cilët, simbas teorisë të tyne, kërë tapin dersa, ta tapin dersë, këto që ti në gjënatë, më marrë një menele me kajtë, më mytu i kajtë, se mytë është i kajtë për tyne, sëfar gjënahë jenë ata, mize nuk bëbrejtë se shkelin, po nëmërojt feja më patësore në botë, e cila ndërtojt më të mi moral dhe karakter. Mirë po kështë që janë ka bojnë sëtë? On personalisht, nuk muj me bu balë, me hapë internetin, apo ve faqet, të cila të rgojnë disa fotografi se qka i bëhet njerëzve gjallë atje. Pa le më rëllash farë dhe fejet ketaj. Pa njeri është i shtrejt, të të bëmërzoti me të qka të dënë.
Pasë njërë nuk është në fenë temë, në denë temë, bindjet e mija, të vrasën e krejta. Në me në qëfar fejë është ajo? A në me në drejë që ta? Imagina ti. Pra, del budizmi, fëhet fejë malë, të mishke i dynjana, ose, mërët i Biblën, letëzo, ku gjenë në Biblën se dohet vritë njerësit? Mirë po, ishte ma herë se disa klerik fetare kështë përdorin. Mirë po, a punuan të krishteret si mbas Biblës, ku nëse tap njënë në shuplak, si mbas fjallet të Jezusit, Isa a.s. këtheja faqen tjetër dhe mos jep të shuplak atina, pra këthet keqen me të mirë, a vepruan kështu? Që është dhe mësim islamit të fakt. Po që mësim dhe islamit, apo i nëse në nënkam njerëzit, ma si përmeni krizata për përmeni këte, i nëse në nënkam njerëzit, për gjitha ndej për Evropës, shtetëve evropiane, me u taku në Konstantinopol, në Klapa, Istanbul, e sëtë shumë, dhe mu njës drejt varët të krishtit, varët të krishtit shajt, kënë se përmyshliru, sepse kanë dy të rëthojza, musliman që kanë okupuar. Dhe, le që shkum, fundje bindje ty në mëshliru se e mërmen që feja me e mirë. Por, qka bënë ata? Në emën të parimit cilës fej, për një dit, në këtë si shërif, që sa do shtë diskutabile ma dhe mes që fëtëve dhe mes muslimanve, ju që për thëmonë, asë si rëndë musliman, këte e ka thonë vet një luftetar, që unë e kam lezuj, cili ka marë pjesë në luftë. Historia e ka të faktet një ora, dhe më thëmë. Prej 80.000 deri në 90.000 veta, mrena ditës, gra, e thmi, e që kanë gjetë, i kanë vraj, i kanë mbytur, në një qytet. Në përflasë për tatartë, të cilës kanë pasë kur farfeje, e që kanë bo shumë sakra se sa të krishterët. Mirë, doktor, po pra, dërtë me dalu gjonatë, Po e këthejmë pikrisht tash pyetje që lidhet me këtë, a para qëtë feja kërcnim, jo, apo në fakt qëllimi i fejës është që të lehtësoj dhe të ndihmoj njerëzve për tjetu? Po feja për që ka ardhë, vla? Për që ka ardhë për një feja në tokë? Dhe qëfar kuptimi ka njeri ju pa feje? Tregëm ti mu. Qëfar kuptimi njeri ju, qëfar vlerë ka njeri ju pa feje? Dhe, ku jenë ata njerë që jenë pa feje? A mësë ka Amerika pa feje? A mësë ka Britania madhe pa feje? Absolutisht. A mësë ka India pe përmërë fëqit e më dha pa feje? A mësë ka Bashkimi Sovjetik tashë Rusia pa feje? Cëlla ke pa feje? Tërgaj vlaut. Por ato kanë bo mirë që kanë lanë fejnë me nejë qatje. Sëpse po mësë ta këshin lanë fejnë me nejë qatje në Klapa, mërana katedraleve dhe mërana kishës në përgjithësi, par cëlla kishë ortodoks, apo pravoslav, apo katolike tjere tjere, ata nuk shën arritë ku kanë arritë. Sëpse qajë fe, e tha të nuk zemë me mëndu jashtë ta kishës. Ndërsa të këne në islam, të satë me ndesh ma shumë, dijen tanë si djetarë, Harun e Rashidi, e matë, me ari, thëtë hipa të matë sa ki kilogram, qaq ari e për njëri jutë. Kësi njëri ju në dëhet njëve. Nuk është e njëjtë, o vëlla, një ideologi, një feje, e cila e ngritë të djetarin, nivel në gratë pejgamberëve të Zotit, apo afërtyre në fjala se, bashkë për ta parë natërësh paralel, por afërtyre, në në ta me njëherë, nuk është e njëjtë, me atë fejë cila i luftën dhe i futë për së gjallin zjarë ata që flasin e mendijes, e qysh me jesë pa dije, kalëzëm të mu, qysh me paru pa dije, pra, i është pështilur njerëzve, i është mështil e vërtet, pra përkthehem, se një numër i konsideru shumë i klerikve, jo vetëm jo musliman, se ka bëdistet i tjirë, por edhe musliman, sepse nuk më hohet, s'pak unë ashtu mendoj, mund të akim gabim. Këto luftra që pëndodhin botën islame, një pjesë të fajit, dhe mos, e kanë edhe disa klerik. Pa nëshim. Pa hi me i daluta, shumë me klasifiku e në shia ta, a jënë droz, a jënë alevi, a jënë suni, a jënë cëllit sekt i përkasin.
por është presbetar, i cili në vetën apo mas vete ka një kollabllak njerëz, ka pasues të shumt. Fare nuk e dyshet fakt un. Mund mos ta kemi mirë, por mund të jenë faktor, të jenë destabilizues faktor, destabilizues. Në vend se të jenë stabilizues. Në vend se të jenë stabilizues. Feja nuk ka ardhur me ngritë shpatën e me mbyt njerëz, por me përhap paq dhe tolerancë dhe mirëqenje mes njerëzve. Nuk ka mundësi, logikisht, me qeni barabart një njeri cili besën në një superfuqi e cila e shef dhe veshgan, besën një bot më sheft që ka me dhonë logari. Nuk ka mundësi tjetë i barabart me ata i cili besën vetëm në legjë. Dhe në vetën e ti. Dhe në vetën e ti. Po me bom ja marrë vetja ti mi do ke keqja e mirë. Ta me bo pastaj. Mi do ke keqja e mirë. Dhe ligje e lënt lirë, apo nuk e shef fare. Se ligje nuk përnë vendosë kamera këtë dy janë. Ndërsa një njeri i cili e besën Zotin e Madhruar dhe besën ditën e gjykimit. Po vllaj, ai njeri është të dëbëshëm për dynja, për njerëz. Për botën shtazore, për botën bimore. E tash, sa këtë kuptoj njerëzit, sa informohen mirë të kabuar, është që shtetë tjetër. Dhe më dhërë problemi njerëzve, jo problemi njerëzve, jo i fesë. Pastaj feje i thuhet krejt fejeve, bindjeve fetare, e që janë me qindra në botë, mund t'jenë me mira. Por, ka për fejnë e vërtetë. Pra ta në sa herë o themë, edhe për seris prapë, o ju njerëz. Lene Shëfqit, u jam njeri, pëse më kërkushi? Nëse do kem që jam i shtira, i buta, i drejta, i shtremta, gabaja, e qëllëja, pra mëse ndërtë bindjen tënde, fetare mbi mu, s'ka problem rë vla, por e mërë qatë liber të zotit, dhe letëzo, e pastaj bindu vetë. Asgjë tjetër, ajo është i hapë, nuk është i mbyllur. Shikoj vlerat e fesë. Shiko ku e qenë islam i shkencen, e dijen, ekonomin, politiken, etiken, moralin, karakterin, humanizmin, dhe çdo sen tjetër që ka është i mirë. Andaj, feja nuk arë për mja vështërsu njerëzve, nuk arë për mi kërsnu njerëzit, nuk ka arru për mja vërëndu jetë njerëzve, për feja ka arru me imësu e me sugjeru dhe mja u kujtu se o ju njerëz, ju një menit lirë, por ne ju nëzisim pa ndërpriju stimulojmë, për ata ka dërgu 144.000 pejgamber, më falë, dhe për çdo punë të mirë që e banot i njeri, ti lodhesh, e mundohesh, por është dikush që të shpërblend, pret një shpërblemi madhë. Imagina nëse unë e punoj, dhe e nësa barrim qotë sante, kemë dojna me bu një projekt shkëndësor. Dhe une e di se herët apo vonë, do që përblehem shumë diqka për atë projekt. Por, nuk arrita me kry projektin. Apo, e kryva projektin, mirë po nuk ma prënu njerëzit, më dështaj projekt. Une kryva, mirë, a të dëshprohem, a më hup mundi mu këtë. Jo, ndëruar. Sepse ka dikush që shpërblerë shumë. Pra, dhe më stadishin njerëzit. E më shpërblevshin njerëzit. Ka dikush që shpërblerë. Po, a ka shtyrës më të forë se sa kje për njeri unë. Musam pëlqenë fjallët i disa njerëzve tonë. Të cilët thonë, jenë pritë që mëna me na shpërbly njerëz, na ka marë pusi, për shalla shpërbly zoti. Ha, kjo është shalë mirë. Doktor, sepse ti pret me shpërblu njerëzit, po nëse nuk shpërblejnë. Ti pret me qenë mirë njës për njerëzve, po nëse ata janë keq njës. Dhe ti marëm popullin tonë, s'kem nëjë me dalë me larkë. I marëm vlëzërit tonë luftetartë. Të luftës, të qykës. Të cilët që sa kohë jenë gratit të baravata, ndaj e këndë me vështërsi pas vështërsis, kërkes par kërkes e tjerë, dere sa një numër tyrë janë edhe zhgënyër, apo. Dere sa një numër, po pak me vogël hala, i kanë rrë dhe pishmane që kanë liftu. Pse?
me pretext me arsye se trajtimi jo i mirë vend që me na mojt para dursh ne po na lëjnë mas dere. A shet që ka ndodhë këtë dënja, po të shkencët një të nxja. Po sa kemi një koka në popullin tonë, dhe më leje ta them, publikisht, dhe ne jemi se ndrej për së drejti para atë qytetarëve tonë, se ne, po mje kesh prapë, dhe, jemi një popull që dinë dhe mësë mi vlerësue njërës të dijes. Kemi shkencëtar, kemi njërë shumë dishum, kemi akademik, kemi të cilë. Që ka dhënë shansë, a do me tregu dhije në tyre. Nuk jedhë, për kundra zi, thumbohen, e sulmohen, e për ullen, dhe shtypen e shkelen. Mirë, tash, aja tjenë luft, tjetëri humanizëm, tjetëri konshkencë, të dëshpruhen këta. Pse kanë bo një vepër madhore, dhe jenë gjende me bo ende, por nuk janë mirë pritur, por janë keq pritur, jo, sepse kërë vije në pyjtje tash feja, e ke bo për Zotin, pra të pej ditëve të kosharës, e deri sad, saharët më thonë njerëzve, dhe vazhdi të thëmë, bëne punën për Allah, për Zatë Zotit. O, kur mësë më të valim derit, bre, nuk ka problem, sepse pres shpërblimin, kur dalë para Zotit. A tje për kur e kam bërë? A nuk e bënë që ke njeri unë i lumëtën, të rëgëm ti mua. Pra, lumëturia e vërtet, është vetëm në fjallën la ilaha illallah. Doktor, kur jemi të shoqërit moderne, pa. Në fakt feja paksa jo vetëm që është anashkaluar, po është vendosën fokus të thumbimit dhe pa. Në shoqërit moderne duket si kur feja është zavendësu me ide liberale, flitet për shprehjen e lirë, gjërat ngjashme dhe nga njerë thumbohet ose humbet shejtria e fesë duke u thirrur në liritë e shprehurit. Në këtë kontekst kanë ardhur me thonë edhe për shembull në botën perëndimore, akuzat, por edhe thumbimet e ndryshme dhe përqeshjet e profetëve. Jo vetëm të Muhamedit alayhis salam, por edhe të Jezu Krishtit, domthonë Isës alayhis salam nga kënd veshrimi i tyre dhe gjithë pejgamberët e tjerë. Domethënë, çështja e shejtërisë, ajo që është e shejtë, që është fejt, që është bindje, që prek në emocione, thuaj se i ka humbur vlerën e shoqërisë moderne. A mendoni domethënë se idetë liberale po bin kundërshtim me logjikën, me etikën, me moralin njerëzor në përgjithësi? Ata nuk është e çështja e akuzave dhe fyrjeve dhe thumbimit ndaj personaliteteve të shejta, të dashurve të Zotit. Por ata bikut është me vetveten e vet. Edhe me vet njerëzimin madje. Po, vet njerëzimin. Mirë, pyetje thjesht, a nuk ka kundër vetvetes, ai njerëz që thotë ju njerëz. Çfarë martohesh ti me djem, me vajzat i burr, marto me djem. Edhe kjo është liberalizëm. Kjo është në emër të emancipimit, në emër të liberalizmit, në emër të lirisë. Çaj, a ka njerin bot, njerin, me men kry, e pa men, më s'flasëm, i cili thëtë se kjo ka mirë. Aj, e përshfrëzoni diçka që të quhet liri, por qaj liri tashmi të kalesh dhe kofi, taj du nësërnisht. Ose, liri është ajo, që ambo liri, dhe delmit dhe së rrugë të blokor rrugën. Po nuk tash nuk quhet liri mu. Ose ndrimi i gjinisë, dhe me thonë një vrej... Ose ndrimi i gjinisë e shumë të tjera. Më këthi pak dhe pak më mropa. Njëri u si njëri. I vërtet, është e vërtet se ka liri të zgjedhjes, për diri se ka liri të zgjedhjes dhe të besimit. Se ka në ka imponu Zotit me qenë musliman. Allah vetë ka thonë në Koran. Me pas dhe Zotit, këti kishë bo musliman. Andaj të jo Muhammed, mëse imponu njerëzve. Le njerëz të lirë, por për cilë javë. Mesajën në vlerat e fesë. Jo mja imponu. Mirë. Pra i kalon të lirë besim, Zoti. Nëse Zoti kalon të lirë besim që qështja me shajt, atërë, pëse mësë në qëtë lirë në të shprejhur, pëse mësë në qëtë lirë edhe në të menduar njerëzit, e qëtë lirë. Por, kjo liri ku përfundon, është më rëndësi, kjo liri ku përfundon. Ta më në shambë. Qëka që mënë të mas shumë të këtë dunja? Familjen. Pa bën hala ma ngusht kanë, pa nanën, motrën, grunë, fmit. Nëse vjeni njeri në rrugë, të ndashtu i trend, ndashtu i qmentu, ndashtu i meqma ti. Dhe ne me të lirisë, dhe të ndalo, që ka ka, du me të marrë nanën së dune, ku me që nanën temë. Jo, unë du me marrë së dune, me të lirisë. Ose... Jem liberal. Ose ki grunë për durë, dhe ti, ha, ta mora në grunë. Që dhe në grunë, që ta qështë të gjekitim e vitë, ku me që, nesë ta këthej. Qëlliria? Jo, Allah në gjenet qëtë. Kjo zëllum. Ose, një popullë shqiptar, kem pos karakter, kem pos moral.
çdo send kemi përballu apo kemi pranu, por Allah i nderoft ju edhe shikues të nderuar, në kemi pranu me na shoh, në kemi pranu me na shoh dikush nanë, me na shoh dikush motër. Apo në kemi pranu, kemi qenë gjendje më kalçafyt në fytyrë me njerëz me mbet. Edhe këtë ka ditë edhe kopatore, kanë ditë serpë, kanë ditë të tjerë, edhe ka, që shqiptarët nuk duhen me shoh nanë. Nuk duhen. Atë pse po më shoh nanë? Kurse ti po e din, jo nuk e dita, atëherë kërko falje dhe në ta fali. Por më se përsërit mu. Por momentin që kuptan, se unë e prekna e ma shon nanën, të dhe të më respektu. Mirë, a ma shumë prekum ne, me na shon nanën e motrën e familjen, apo profetin, i cilë është mbi ne, këtu mbi kryton, edhe më rana shpirtin ton. Dhe jo më të më profeti jonë, po gjithë profet e Zotë. A dhe gjithë profet e Zotë, edhe Isa lehi sela. Andaj, nuk është kje liri, por kjo është përqeshje, kjo është me të nërgjatë të publikshtu. Dhe liria nuk dhe të thëtë fyrje, apo jo dhe kërë? Liria nuk dhe të thëtë me prejkë në shpirë në ndjenjat e njerëzve, o vla, pra fyrje. Pra, jo nëmën të liri, sepse kjo nëmën të liris është bon tashmë, qka, jo, pasha zotë. Jo, sepse ende kemi shtetin e kemi Britaninë e madhe, kemi në Rusi, për shambull. Në Rusi janë burgosur njerë të cilët e kam përqeshur e fejnë ortodokse dhe kishën ruse. Natyrisht. Janë burgosur njerëz, kanë dënuar, kanë qenë në përmjet, janë burgos. Pse vetëm, pse kanë folë keq për kishë? Doktor, para se të marr pyetjet tjera që na kanë në studion, janë të shumta, kam vetëm edhe një pyetje. Po. Njerëzit janë të prirë kohëve të fundit në emër të lirisë së pakufizuar që të jetojnë edhe pa ndjenja fetare. Nuk na duhet feja. Sa është e rrezikshme që njeriu të jetojë në shoqëri pa ndjenja fetare? Je njeriu. Në emër të asaj se feja po na kufizon. Feja na kufizon fakt gjëra të cilat nuk duhet të ndodhin njeriu, drogën, alkoolin, amoralitetet e të ngjashme. Tashmë të jetohet pa ndjenja fetare, çka do thotë kjo? Kjo do thotë më bë dënjë e lëmsh. Me arë fundi dënjas ma shpejt. Mirë, në qëka të kufizë e feja? Gjoma një gjë e cila është të dëmshme dhe të kufizë e feja. Po nëse i përmen 3, 4, 5, 6, mikë për kufizë e feja, e mirë, e ligjë qëka të banë? Të rëgëm ty. Po ligjë dënjas, a nuk është për kufizim? Absolutisht po. Me dalë në komunikacion. Po sa për kufizime i kiti me dalë në komunikacion? Të shpejtësia 60, e me njëtë rypin këton, e mi pas gomat e mira, e kjerin e në rejku, e me sigurim, e me registrim, me respektu regull të komunikacionit. Ku ta dijon e sa kal e nanën e djatë, të zba nanën e majtë, kut. Pse pa më pëngën ti, pse pa për kufizan, unë do t'jemi lirë. E jo... I lirë, por me regula, thonë, në komunikacion. Po jo, sepse liria absolute i takën të qmendurit. I trendi, i qmenduri, ka liria absolute. Pra, me do një qmendur, pra për këthejnë atë shembul e mërshëm, dhe me të nalë ty dhe mund rru. Thonë, hej, nalë, po, ama qatë gru, ose ama qatë kërë, ama qatë kërëvatë, ose. Ty nuk e shepër të madhe, se shetë që është i qmendur, naj. Kemi rrëbutim. Sepse ka liria absolute, aj. Ai ullet për disë rrugë. Liria absolute, pra të arsion njërës të meqëm, nuk e lojnë vetën qmendurin, bile, ka shtepia edukusa po vend strehimores të quaj, të cilët të quaj njërzit të qmendur, menajt aty, dhe ka një telt matë që kemë një nështimje, ku rrinë qmendurit edhe ata që janë afertyna po këtë smut mentali që i themi në lejë. Ose të shpije e rëndi ku shëqëra. Pra, mos me ndëse pëse të ka kufizu feja, ti nëse del prej feje, ke liri absolute. Jo të jubën të ke pas liri absolute, kur, se nuk kanë këtë dënja liri absolute. Te atërë se ke kuptu konceptin e jetës, nuk e ke kuptu në mënyrë të shëndosh, por e ke kuptu në mënyrë të smut. Nuk ka liri absolute në këtë dënja, o vla. Liri me regula, si stona, po? Regula, e i bjeni ku përkvizuar, pra. Liri e përkvizuar. Nuk gëzën e buktohen, nuk gëzën e buktohen. Bilet dësa gjana, ma shumë ke shumë liri në fejë, sa që kejnë këtë dënja. Shumë ma shumë gjana. Por, i keqë trajtojnë, i keqë kuptojnë. Njerëzit, është e vërtet që janë të prirë për me këqyrat unin e vetë. është kë problem social, problem psikik të njerëzit. Andaj është nevoja e fejës.
sepse njerëzit din nga njëherët zeze me trajtuat bardh dhe të bardhën zeze. Njeriu din ka njëherë me lakmuën diçka që është e huja. Qoftë mall, qoftë njeri, qoftë çka të qoftë. Edhe kur lakmonën te, po mos tjet një faktor që ndalë ligji, feja, bindje e tjerë, kjo bën që mos me marra te. Që nuk i takon. Edhe kështu lindin luftrat, ozërpimi tokave, territoreve, dalja ndetja, ndej këndej, dhe nemen të një toke, nemen të një diçkafe që a kjo po lakmonë e ka ego në vetë, kjo e bën halal, e alejen vetë dhe shtërisë ti, me mbytë me dhjetra e mira, qindra mira, miliona njerës, që për shamull ka qenë qështja Hitlerit, e diktatorve tjerë, gjatë njerëzimit të vlabë. Pra nuk është meselja, nuk është meselja e feja pështë njeriu me vrasë, mësë me vrasë, me mbytë. Jo, për feja për kufizan, dhe të otë njeri, ka danë mësë gotë. Jeton së azat e njeri. Jeton së azat e njeri që është dohet me jetu. Dhe njerëzit pare me shkët dënja, si të dalë këtë dënja të barabart, rak, këtë dënja. Dhe këtë dënja ka ven, tokë, ajrë, bukë, për të gjithë. Ju takon të gjithë. Ne tanë jemi hisenik në këtë dënja. Andaj do të jetoj njerëzit krejtë. Hoxhë, ju falemderit, shkojmë atëherë me pyetjet e para që veç kanë arritë në studio. Natyrisht që numrat janë në ekran, dhe me thonë shikuesit të ndëruar mund të na kontaktojnë në 044-536-635 dhe po ashtu në 049-536-635. Pyetja e parë, hoxhë, i ndëruar thotë kam vllajin Shurt Mehmet, i cili nuk flet dhe nuk dëgjon dhe natyrisht nuk din as shkrim leximin. A ka borç me u fal, me fal namazin dhe si të arrit, domethënë sepse nuk po mundemi me e mësu për u fal. Dhe të njëjtën kohë po brengosem, thotë pasi që gruaja, bashortja e gruaja ti thotë ka filluar të fal namazin. Elhamdulillah. Allahu shpërbleft. Kjo është sani mirë që gruaja ti ka filluar me u fal. Dhe është sani mirë, Allahu shpërbleft që interesohen e kujdesin për te dhe për dinin e ti. Për deri sa ka mendjen kokë dhe legji të kuptuar, kjo është baza. Baza, një meti më i madh, mas fesë është mendja. Më e madh se sa shëndetë në trupë. Këtë rast më e madh se sa të ndëgjorit dhe të folurit. Mendja është më e madhe. Për diri sa ka mendjen dhe kupton, dohet më falë. Mbetet që është ja që është më mësu, më falë. Ta shka dhe shkolla për Shurt Mehmet, speciale, apo në munges të atyre shkollave dhe të atyre një horive që nuk dina shkrimas, ledzimas, atëherë, në qatë mënyrë që jam sën pun tira, pse edhe namazin. Në qatë mënyrë që jam sën. Qështë e spjegon të gjanët e tjera, spjega edhe që dohet me ratë, dohet më qu, dohet po. Me më mënue, me këptu që kështu thot, kështu veprohet, spaku, atë sa mundet. E pasi që gruja ti pas ka fillu më falj, ka dhe ma letë, është një hapër para, se gruja arri me këptu burri mirë dhe burri grunë. Arri me komuniku ma mirë se shdo kusht jetër, për mja spjegu namazin, se dohet më falj pas e rendit. Si e shpjegoni të situatën, kur tashmën e popullin ton ka humbur besa, po thuaj se se cili njëri nuk e ka problem që ta tratoj dhe ta gjenjë tjetrin, qoftë edhe në tartë ngushtë familje. Kje për shajtë kiametit, për gjithë të thjeshtë e shumë e shkurt, është prej shenjave të kiametit, ju sadëk u fiha al kadhib, ju kadhib u fiha sadëk, o ju temin u fiha al khajn, ju khavën u fiha al emin. Të në shajtë kiametit, kur besnikit i thuhet tratar, tratarit i thuhet besnik, ati që rren, i nëzijet besët, ja, kja, fakun e fletë. Ky i shkreti, kur s'ka rethin, që pëti imare besë njëret, pra, antivlerat bëhen vlera. Burat e mirë shtypen, burat e këqi, ja rrejn kratë. Me ty bën kanë 7 drëzhava njëri se të s'ka. A mu ajnë me këqyrë, kretë është i mëktë, kun një vlerës të ka. Shetë kja meti jenë këtu. Pra tërsyje, do të me kuptu se jenë në zaman të likë të jetu. Kër i kupton njëri ju rrethin, kër i kupton faktet, i kupton ku jem të jetu, e ka ma lehtë edhe me përbalu. Pra, i thu veti, hajtë filan, hajtë se, afrë kjam veti. Zamanet është, o burë, zamanet është. Nuk është ajë zaman ku e ka dhonë fjallin,
edhe krejt dynjane në qofshën e në kam, thotë në fjallën e këmë dhamë. Aja punë o kry, o në kam e qënë vend fjallën. Se e thejnë bërni, bërnia është pjesë e fortë të dinit Zotit. Por, jena në këtë zaman. Pyetja radhës thot, selam aleikum, pas lindjes femrat nuk dalin 6 deri në 7 javë nga shtëpia në emër të asaj se janë lehona. Po sa qërështë në mbrëmjeve, sot ju lutem në tregoni me shumë në saj qërështi, nga sonë mendoj që është një prej bidatëve, Allah ju shumë lift. Një, femrat, mas lindjes, duhet të qëndrojnë, sa ma gjatë brenda në shtëpi, mëndësisht një muj dit, derin 40 dit, i jo mënyrë obligativ, asë njëherë, e se ka obligim asë minut me nejtë, por për hirtë shëndetit sajna. Sepse femra kur lindë, me të spjegu ty e mu, gjinekologët dhe mjekët me shkencë, njëri ju mahnitet, qëfar procese... Qëfar ndryshime, qëfar transformimi përjeton? Pësën përjeton gruja gjatë lindjes. Dhe, mës me kanë thanë i madhi Allah në Koran, thumë me sebile jesere, Pastaj Allahu i aletësej rrugën me dalë në këtë dynja. Pastaj i aletësej. Qërë i aletësej fjallë Allah. I aletësen shdo gruja i lindjen, shdo gruja i aletësen lindjen, me gjithë dhimët e më dha që i ka, pak kosh kësh pështu pa vdikë. Për nënë. Tash, asë ndryshim të madhë që e përjetën që e gru në strukturën e vetë trupore, se kërjes biologike, aja ka nevoj për më arë në vend e vetë më këthy. Nuk thejet për në 22-34. Nëse e mundën qatë grua, nëse e nuk herun vetën, nëse e mundën burre se familja qatë grua, ka mundësia e kur me nuk thejet që shka qenë. Por jetë me pasoja të randa. Për atarësia i madhi Allah, e është kryus edhe më shirus, i ka thonë grus edhe namazën si namaz, kur lindë, Më se falë, se namazë dë ndërkes, dë në lodhja, më rahe, më quhe, sabahen, akshom, me ftaftën, zetë një lindë, verës lindimit, ja, ja kim nëjtë ratë. As namazin ja, as agjerimin ja, bile, edhe preferohet të tjirë tanë më quhe me i shërbyje. Grus, edhe fëmijun dhe të parë, mja afru të gjini, e mja përgatit ushqimin, dhe as një punë, mës me prejka ja, dhe e rësat forcohet gruja ta mërë vetën. Nga që këtë kontekst, edhe më shpëndal që më dole, me shëtit rrugve, që më dole që më shëtit rrugve. Na pe falu ma të Allah ka falu pe i namazit, e pe obligimeve tjera, me pushu për shëndetin e saj, a i më dole natën e ditën e. Në ka që ka më dole. Se trupi saj kërkan, me nejtë ratë. Ushtë qemi mirë, për kujdesin dhe i sajna, se në do të thotë në tash në erën e thmi në dynja të hupëm nanën. Nanë hëllë është e vlefshme. Andaj dhe të përmerujt nanën, Allahu e ka bërë, asë nuk flenë me burë, asë nuk falë në manzë, asë nuk angjeranë, asë shumë pun tjera, por vetëm e poshu e trupën e saj për më këtë. Dhe sa ta rimerë vetën. Nga që këtë kontekst. Për nëryshe, jo pëse është haram e sene, jo, po për shëndetë. Nuk ka qështje, nuk ka qështje vetare, jo, vetëm se shëndeti saj. Tamam, qartë. Selam aleikum, thot kur falmi në xhami me xhamat, na tregoni se çfarë duhet të thën pas imamit, nëse ka mundësi pak më shumë të na sqarosh mahollësisht. Allah i shpëtoj. Po mahollësisht këtë temë madhe, temë gjatë kam për qëllim, kam punu këtë kompozitë temë veçantë, një prej temave në doktoraturë. Por pa shkurtaj sepse nuk mund ta bëj temë vetë unë, se nuk jam këtu para studentave, para studentëve kemi fakultet të detajojmë ndërsa këtë e themi thelbin e saj. Imami kur në xhamati, kur është namaz me imamin, leximi i imamit është lexim për xhamat. Nëse je ti imam, unë jam xhamati yti, unë nuk kam nevojë me lexu Kur'an. Qira'atul imam qira'atun lil ma'mum. Leximi i Kur'anit nga imami është njëjtë me leximin e Kur'anit për ato që është për ato që është pas, e që bie për xhamatin. Andaj nuk ka nevojë me lexu. Por nëse imami është në heshtje, si që është namazit drekës dhe i qindis, nuk prish punë, dhe këtë mendime ka dhe ma maliko, nuk prish punë që të lezej Koran, ta lezej për shambull Fatihën onë, se më të nejtë. Ndërsa në sabah, në akshëm dhe njëci, imam për lezën, u dhe të nëngu. E lezën Fatihën, e lezej në të nanë, ose në surë, ose në pjesë Koranit, u dhe të nëngu se kam obligim nëngu.
sepse Allahu ka thonë kur lexohet Kurani, fa nësitu, dëgjone. Dëgjone Kurani, ka lexohet, dhe vajib me ndëgju. Nuk lexoj. Por kur është në heshtje, bën me lexu. Por mos lexaps nuk ka dert, sepse leximi i tij është lexim edhe për ty. Qartë. Kanë mbetur pak minuta deri në fund të misionit, doktor, kemi një pyetje paksa paksa me një çështje tragjike që ka ndodhur në fundit, çka mendoni për një fëmijë 13 vjeçare i cili ka mbyt veten, pra ka bërë vetmbytje në Shqipëri për shkak se kishte lexuar disa fletushka të disa grupeve sekteve të ndryshme të quajtura të njohura si dëshmitar të Jehovait. Allahu na ruaj, të kam lexuar këtë shkrimën, këtë ngjarje kam lexuar. Ngjarje tragjike. Runa zot për atyne që indoktrinojnë, o shpallojnë trunin njerëzve dhe i qojnë në një vendim të tilë, apo në marrë një vendimit të tilë. Kush do të qofshin ata? Muslimane jo, muslimane të krishterë, pa feje, qëfar do të qofshin? Krimi është krim pavarësisht. Krimi është krim. Me shtije, me bin njeri unë, që shka me të vetën ti, se shka në gjenet, e pse ma fali zotë i jetën mu. A të rekalzëm ti mu, a nuk ka kontrast kja? Ti, apo më shpjegon mu si jetë ashtë të qmuar? Ti në emën të fesë, ose në emën të shkafit? Unë, e kam fjenë të qmuar? E kam të për atërësit, me rujtë shëndetin teme, me rujtë mendin teme, me rujtë trupin teme, me rujtë jetën teme, për gjithësi. Pra, nëse une shpërblehem që e rujtë jetën teme, dhe tash për shpërblehem më jetë vetën, cëllë e ka mirë këto? Do, feja nga Zoti, jetën nga Zoti. Po, jetë, si feja është. Ha, jeta dhurat e Zotit. Ti po thua edhe është në Zoti sakrifikimi apo sakrifica apo vetflijimi. Atë ku vlera e jetës me rujt Kosova apo me rujt jetën. Këto në kundërshtim njëra me tjetrën. Kjo është absurde. Andaj çdo kush që thret në diçka të tillë, ai duhet kundërshtohet nga qeveritarët, nga qytetarët, nga mediat, ka gjitha ata të cilët dhe mund ka pëlqyer deklarata e familjes së tij, tati Gordushit, po pra, më ka pëlqyer shumë që sofër futata familja ti ndoshta asnjë që di kush janë ata njerëz, ndoshta nuk e din. Por hiqmi, sepse nesër ndodhin tek rastet e tjera. Edhe kjo është një fenomen shumë rrezikshëm. Nëse ka ndodhur ashtu, nëse një men ndodh. Nëse është vërtetuar se ka ndodhur. Nëse vërtetu, po, pra, nëse vërtet është vërtetuar se një ideologji, cilla do të qoftë, një organizat, një fraksion, së shmërëci emni, ta shtyjë dikën të ndërmarë një hap të tillë, atëherë kjo është alarmante. Kërës fajnë autoritetit atëherë? Atëherë është alarmante kjo. Është shumë shqetësuese. E kemi gjëna me heshtë në ekzajna. Të lutem. Doktor, falënderit, jemi në fund të emisionit, nëse kështë dashur për të rrumullaksuar. Atë që adeshta me thonë, është shumë. Pika shkurtra se po pra, pak minuta. Sepse madhështinë e kësaj feje, o ju njerëz, nuk jemi duke njoftë dhe nuk jemi duke shijuar madhështinë e kësaj feje. Ëmbëlsirën e madhe, shejtrinë, prehjen dhe knatësinë shpirtërore, që ta afran kjo fe. Po, a ka diçka më shumë që e lufton krimin, e bën njeriu më të qetë, më stabil, më larg çdo agresiviteti, çdo dhunë, fanatizmi, çdo fanatizmi e tjerë e tjerë, sesa lidhja jote me Allahun e Madhruar. Andaj, nuk do të kthehemi djathtas e majtas e të këqyrëm që ka bojnë këta, e që ka bojnë ata, dhe që ka bojnë këta. Por këqyre ti, Zotin tënë, që ka të ka thonë, dhe lidhë me Zotin tënë. E mos të më këqyrë mu asë tjetërin, se mund të kemë gabim. Shiko Kur'anin, fjallën e Zotit, dhe gjehje, prehjen, shpirtërorë dhe lëmëtërimin këtë fejë. Dhe në fundë, krejt ajo që alcek ma herët, se po qëfa shqetsim, veçanti feja islama, shto e cekit e potencove, po veçanti sepse i vetëmi islami me gjithë thumbat e mëdhej këtu goshtat e mëdhej këtë që kaqë, që jenë për traj, po mënohen mi angull fejës të Allahut, dhe 24 orë për qesin mediat,
disanat rëgjithmonë për jashtime. Si kur shedrat zjarë prej goje, këndër kësaj feje, me gjithë këte, parim me i te i kalu dhe me përbalu të gjitha vështërsit, sfidat, sulmet, stohit e shumë ta, një pas njëshme, dhe me triumfu dhe me afru vlera njerëzve. Andaj, lindje dhe përëndim, njerëzit për çdo dit, përpranojn këtë fe, anë pse miliona po i thojnë, po i frynën vesh për flasin, jo, islamin. Kjo pa thot, po, islamin. Sepse jo, nuk e keni kuptu, që për kuptoj, on. On jam muslimon. Dhe on e kam gjetë knatësin, dhe kam gjetë veten, në këtë fe dhe zotit. Këta nuk e bëjnë fukarat, të nuk e bëjnë smutit në spitalin, në stëmdekes, por të e bëjnë njës të dijes, njës të meqëm, njës të pareve, njës të famës, të autoritetit, njës të pambarë, të pandikuar, nga askush këtë dynja. A nuk është një fakt i pamohushëm për madhështinë e kësaj feje dhe precizitetin e saj, pa përkëshmërinë e saj nga dora njeriut, por shëtrinë e saj nga i madhë i Allah, Azza wa Jall. Andaj betet vetëm të studiojmë, e të lexojmë, e të kuptojmë dhe se cilët vendosë për vetë vetën e vetë. Elhamdulillah që kemë këtë fejë, edhe elhamdulillah që Zotë e ka rujtë, edhe me të e vazhdojnë të ruaj këtë fejë, jo vetëm Kosovë, edhe në trojët tonat Balkanit, por gjithë andajnë për botë, dhe për çdo ditë, kjo fejë po të regon më shumë vetën, se sa në të kaluarën, edhe pa rinjë njerëzit të kuptojnë se Islam është madhështi. Elhamdulillah. Shikohet së ndëruar me kaq, po vim edhe dek përfundimi emisionit për natën e sotme. Ju mos harroni të ndiqni një ritransmetimin e këtij emisioni ditën e nesër me pra të premten në TV Prizren nga ora 11. Gjithashtu të premten pra nesër në TV Valin nga ora 15:03 pasdite, kurse pas nesër të shtunën në ora 15:03 pasdite në TV Mitrovica. Ju gjithashtu mund të ndiqni edhe këtë emision tonin përmes internetit në kanalin YouTube, por edhe përmes Facebookut të përfitojmë nga hoxha i nderuar Dr. Shevçet Krasniqi. Këtu në Facebook do të mund të gjeni të gjitha publikimet, aktivitetet, angazhimet dhe gjithçka tjetër që lidhet me doktorin tonë të nderuar, profesorin e Fakultetit të Studimeve Islame Dr. Shevçet Krasniqi. Deri në emisionin e radhës për të ardhmen, mbetshit në përkujdesin e Zotit. Selam aleikum. Doktor, faleminderit dhe mirë që ishim me ne.